çfarë do ndryshoj? Sigurisht se do mundohen e diçka të ndryshojnë, për shkak se edhe loja e fundit na tregoi disa mungesa. Këto 3 ditë kemi punuar në drejtim, do me thonë ti eliminujme ato probleme që patëm në lojen me Erzenin. Me gjithat, mendoj se atmosfera në ekipa këthi edhe që jemi të gatshëm edhe pse bëhet fjalë për kampionin aktual, ekip e cilën 5 ndeshje me radhë ka fituar, do me thonë është e plot me vetëbesim. Por edhe ne kemi në llogaritë tona, mendoj se kemi kvalitet për zhvillu një ndeshje të mirë dhe për një rezultat pozitiv. Atë që është kryer besimi, e kishtë munguar skuadrës dhe para kësa periudës? Po, jo, ndoshta s'është definicioni mirë për të thonë i ka mungu, por mendoj se ka mungu vetëbesimi i lojtareve individ, ajo sigurisht se shkakton probleme edhe në kolektiv. Përsëra, keni një ide më të qartë për skuadrën tuaj tashmë pas ndeshjes së parë? Po, çdo ndeshje e informata të reja, ne siç thash edhe më para, për lojën e nesër me do bëjmë ndoshta një ndryshim në sistemin e lojës edhe me disa lojtarë që mendojmë që mundin për momentin të apon më shumë se në lojën e fundit. Si është ana psikologjike e skuadrës pas një barazimi me një ekip thjesht deri që të thjesht për tenis, nuk është në ekipe pretendente dhe ndaj një vllaz një që ju vjen tani ka pikërisht në këtë drejtim edhe kemi punuar, por shumë ku jam mundu edhe mënyrë kolektive të flas me ekipin, po edhe në mënyrë individuale edhe vërejta se të gjithë lojtarët janë të vetëdijshëm për situatën që kemi momentale. Momentin Vlasminia është pothuajse afër asaj zonës tokë ose luftës për jetë. Mund ta ka vërtetë skuadra këtë moment për shkuar aty ku ju kërkoni? Po me gjithë se është edhe ende herët edhe kampionati si që shifni është njaftë interesant, dhe me thonë të ekipi që është në fundin e tabelës, jonë diferenca me ekipat që luftojnë për në Europë, ko është shumë e vogël, ashtu që jo se nuk duhet të bazohen anë, por duhet të shikojnë edhe të përgatitena për çdo lojën e ardhshme. Po janë diskutabil, janë di lojtarë, bëhet fjalë për Malën edhe Sala, por me gjithatë mendoj se dhe për nesër do të jenë të gatshëm edhe ato, përveç këtyn e lojtarëve që janë jashtë ekipit gjatë kohë. Në ndaj partizanit, një skuadrë që e fatë dhe vetë po bërë një, 5 dhe që dhe të një ka fituar, do të bërë shumë dërës e esë ndaj këti vëllëtarit? Po mendoj se Vllaznia është një ekip edhe karakteristikat e lojtarëve që i kemi, që i kompa këto ditë, është më shumë një ekip që do në të sulmoje, që do në tape gol, edhe kujdes do të kjena, sigurisht, por ndo një loj kretë mbrojtë se jo. Jo, mendoj se edhe filozofia e klubit është e kjo. E do të partizare është mësoj që shënë në lojtë të shtesë, do të bërë kujdes edhe atyre do të. Po, dhe zoti edhe ne të shënojmë në loja të shtesë, por me gjithatë, kjo loja është 90 minuta, a merë gola apo jep gol, do me thonë 90 minuta ne duhet të jenë të koncentrum, të përqendrum në 90 minutë. Ashtë një parazit me partizani, apo shkoni vëdhe për fitore? Po, ne dëshirojmë fitore, po marë parasysh se lojmë kunder partizanit, për të nxjerë barazim si që thatë, do me thonë duhet shkohet gjdo here për një gol tepër. Ose në ndeshën e parë do shka nuk ka qënë skuadra e juaj, por ta shme do të ndryshon, një shka në formacion në skemë, në vendosit? Po, disa ndryshime do të ketë edhe në skemë edhe në formacion. Një skuadra në ndryshë ditë dhe fundës, në të rrike? Po, thash, vrejta një optimizëm, edhe ndoshta ma më rëndësi është se lojtarët
janë të vetëdijshëm për situatën që jemi, edhe realisht e dinë se kualiteti atin është shumë më i mirë se sa që i tregon tabela në momentin. Po jo, une ndoshta garanci mund të apë se Vllaznia do tjetë një ekip sulmuese, një ekip që të nëtonë të apë sa ma shumë gola në bas rezultateve, sigurisht se edhe publika pret shumë ma shumë, por me gjithat dhe mundohen atë shmas të bojmë që Vllaznia të jetë në kreun e tabelës.